destinacioni i fundit ku keni shkuar dhe më thesh dhe tregoj në program. Ishte Kosova, në fakt, po e thatë bukur ju që kur nisesh në destinacion, nisesh, mendimi është që nisesh për 3-4 arsye. Nuk du të përmend fundit që mund tjetë për hall, se kemi dhe lëvizje për halle. Pa tjetër, jemi njerëz. Por, zakonisht njerëzit usojnë për të këshijuar atë momente lirë të kohës që kanë, disa për punë, dhe unë personalisht kam gërshetuar punën me biznesin dhe edhe me udhtimin, pra me pasionin. Kështu që është pak mix pjesa jon. Për shembull, me kënaqësi unë erdha ke ju sot në emision dhe e quaj udhtim, sepse kam qenë shumë vonë dhe kam bërë shpejtësi në rrugë që erdha dhe deri këtu. Po isha me gëzim që po vija, edhe ky është element. Ndërsa pjesa e udhtimit, jeta ime është pothuajse gjithkohon udhtim. Jam kthyer pardje nga Prishtina, nga një aktivitet që kishim atje dhe siç ja u thashë më përpara, të gjithë vinin det, ne shkonim në garë. Ishte interesante edhe kjo se nuk rall herë të ndodh që kur shkojmë në Kosovë ta kem kundra rrymën e fluksin e masë, ishte e shtunë dhe ishin gjithë drejt detit, ndërsa ne shkonim drejt malit. Gjithë drejt Velikojës dhe jugut. Po, po, gjatë gjithë kulturat të Kosovës. Kosova ka gjithë bregun të vetin, por fluksi sigurisht që është sa më afër pjesës Milotit, kështu që dinamika më e madhe e turizmit kombëtar, po e quaj, është Shëngjini, Velipoja dhe Durrës. Theve vetë, Alket, se ke thua se gjithë jetën duke udhëtuar. E mban mend udhëtimet e para, nuk po them fëmijë, por mbase udhëtimi i parë kur ke qenë në një moshë më udhëtimet i mbajmë sepse ka qenë po po, shumë interesante edhe si pyetje kjo se edhe atë ka shtyrë udhëtimi i parë që të thuash që këtë dua të bëj. Je, do më thëmë, ke gjetur një element shumë të rëndësishëm të retrospektivës time dhe unë e imaginoj gjithmonë. Mbaj mend, kur shkonim në për qytetet ndryshme të Shqipërisë, koincidenca ishte e tmerrshme. E para punës dhe të kapje trenin që e kapje, se ishte fillimi i aventurës. Pasaj, në stacionet si Fieri, apo Rogozhina, po Fieri zakonisht, duhet ndaloje nga makina, pëse u bë balshi më vonë, dhe aty duhet meri autobuzin e Sarandës apo Gjirokastës, duhet shkoje me vrapë ke sportelli që t'kapi biletën në autobuzin, nuk prieshin më përpara, duhet shkoje aty që t'i prej, pra të gjithi dhe shi nga treni, gjusë ma nëzirnin fmit nga dritarje, ose më që t'ikte sa më shpet se cilit të hynë të sportelli. Tani përmaginoj situatë, nëse si mund këtë qënë panorama. Biletat ke dritare, sepse edhe ke koridori autobuzit, ishte një sedilje portative e bërë nga fabrika e autobuzave në Shkodër, pra në qofse autobuzi ishte Skoda Czech, ajo sedilja mesi daloj nga mënyra e inkilitit që nuk ishte original, edhe ishte diçka improvizuar që të merte edhe 15 veta më shumë autobuzit. Besoj kjo është adrenalin më vete, ka qenë adrenalina rrugës pasaj, bauch. Të tashjuar. Gjirokastër, me ato kthesat edhe që autobuzi tunde i gjithë dhe nuk ishte kamera të reqit kapi, ishte një mrekulli. Këto janë të gjithë element që çdo fëmijë në të moshën tonë i merte dhe kur unë kam filluar të ustoj vetë, unë rrugët e Shqipërisë i imaginoja dhe gjithmonë më fute një miksaj në kokë, si ka qenë, si është, si e bënim, si bëhet. Këto nuk harrohen kur nga vetja ime. Dhe që atëherë nuk i ndarë udhëtimeve. Nuk jam ndarë, sepse e kam punën e tillë që jam gjithkohon udhëtim, dhe shikoj që më vjen keq, nuk e di, ka ndonjë element që, ose ndonjë mënyrë që mund të bëjë më i ri nga 20 vjetë, jo. Dhe doni më pas atë të gjithë. Oke, jo, doja të rria më te për kohën, sepse ndryshimet në infrastruktur janë të frikshme, dhe kërë imaginoj, që si shkonim për në Dibë, për në Kukës, si shkonim për në Kosovë, apo si shkonim për në Jukë, tani me facilitet.